Ta shpirtin për ta një ndjenjën me kanë në tokë shqiptare me shqiptarët. Që o mana. Ndryshe, ndryshe. S'ke shqiptar me shqiptar. Që ta më thojnë mu prej gjithmonë a di mu më me shqiptare, se A të thojnë, a? Gjithmonë më kanë thonë. Mirë kështu. Veç unë gjithmonë kam menuar dhe do të me i lanë gjanat me rrjedh vetë e kuptohet çka është meant to be, a din. Ama normal që shqiptarët kupton ndryshe. A, do në thënë. Si me familje, si me krejt, e. O, që kam mungu. Veç një gjanë të nësë kam qef për shumë njerëz që janë shumë materialista. Hello? A ka mundësi një pizza? Se nëse i ke mundësinë, po jo that, jo që e këshyr material, do më thonë, je me bo materialist, like happiness, edhe. Që ata jo. Dhe kështu që ke qef e ke mundësi shyqyr o Zot, edhe. Më me pas ato, po pa ja hup edhe në vlerësimin për gjanat që t'jep natyra, që t'japin njerëz dhokët, që t'japin. Që aty është problemi nëse të njerëzit që aty menojnë që e gjojnë lumturinë, me bo me ja hek, çka po t'jetë? Po. Sa të normal që duhen, apo kush s'ka qef, Po dhe, që unë për vetit, 700 euro plus kushton me i blej budalla. Ama janë të sene që ki qa qef. kushtojnë çdo, a? Jo, bësa, Ku? Ama s'është që do harxhoj kështu shumë. Po këdo sene, po, kam qef. Si shfal më dha ditë për makina, për kështu, të ke fundja, nëse i ke lek, e diçka realisht pëlqen shumë. Pse jo? Na që është ai? Po jo me ble me harxhu lek, e me lënë atë mos me përdor kur diçka. Ma mira të pare kapi bani pushim. Fiks. Jo, ky është lobi kushtrimit. Ai është lobi i Ama dita më e bukur kam qenë kur të martohem. Kur? Kur të martohem. Ëndër, tepër ëndër e madhe është. A i ki parasysh, po mu do dorës më jote, me nëna edhe. No, si kam menu kosës. Di, a din, Pse edhe kushtrimi ka për buza na kush? Qa? Po i vizitojnë shpesh. A ki glasa? Ju s'qes korona. Po Po loje. Bra. Pasha zotin. Mos po bukesh pro me lobin se kemi gjithë buzë të gjyme, se ty të vizillojnë buzë. Kjo është kujdes në vetë. Natural gloss. Natural, kësi, lip, saliva. Po, s'tia me. e ti e ke bërë më. I kam kështu disa versione, ama se cila më i mirë se Unë kam tjetri. menu dy mënyra. Dhe më thënë varet ku bëhet. Normal qef kam në Shqipëri. Ama gjëja tjetër është që unë ton familjarët i kam jashtë. Kërkon se kam marrë në Shqipëri, e kupton? Të ton janë jashtë në Amerikë, në Angli, në Itali. Kështu që me i bën Itali, edhe atje e kisha bë, edhe kisha bë shqiptar, domethënë, mix, po një kisha pas qefën në naj Lake Como, o naj vilën Toskanës. That's my dream. Naj vilën Toskanës, ose nej Roma, ose Lake Como, vende kështu, domethënë, këto vilat në Toskanë, është crazy, me bë martesë, s'ke. Jo la pas të se ki punë keq tash, dhe goxha. Shkojnë lek shumë. Ama, Ja vlen. e ke pa ato imazhet e... Se ndoshta s'është që ti të më marrë 500 vjet, më zot. Janë do imazhe tavolata që qet kjo Gentleman's Gram Instagram. Në Itali vila, kështu me tokë rreth e rrotull, dhe i ke tavolina aty me 100 veta të gatë. Fillon më bë aksham. Qirat në të për tavolina, set francez, piroj thika, muzika, oh bre! Edhe Kjo është pak, adin darka. edhe pak tipsi, hala pa orë darka. Po, po. Ama e darë s'më duhet, po. Jo kështu crazy, crazy, crazy. Se për shembull, s'kisha harxhu kur për shembull, një që harxhojnë pas For me that's too much. I mean. Ma marr ma. Ama më nësh me bo diçka të mirë edhe pa... Po, bre, duhet me zor, a din. Po në Itali më sa mi po. Është është ti po. Tash kam Kam marrë si vjen. I koj problem. Nëse kapim shpejt më na 2 vite më na jena në rregull. Amo, ja, nice. Sa veta kishe ftu ti? Edhe mu ka raste që më Une, qysh e kom menu, me koni darë me shumë pak vetë, me njerëz të zgjedhën, shtë edhe. Edhe shumë, Unë kisha zgjedhur ata Shumë për shkak që pak. kanë më shumë pare, që më më fal zor fat plot. amo kështu, nëse e menoj darsën të madhe, kom me konë. ishte e madhe, edhe para se me i këtu, dhe mon, të e marrë parasysh shoqninë, kolegët, familja e madhe, e kështu. Edhe problemi është ai që ti bën pasën pasion është smift. Po dhe, Dhe se një shumë njerëz edhe ti qysh. Ti kanë do të më lojë jashtë. Atë fillojnë atë mbetjet. Plot ka dalë kriza që. E merr veremi në këtë çështë. Kush është veremi? Veremi është djali i Iskenderit. e, kap shfrytëzën e jo, Hey, falni tash diçka. folni se ardhe lëndrimi. Dhe tash na ky punë ju ka. Ju ka. Çaj, çaj. Shuri, krejt tash janë këto. Krejt. Mos të janë. Dhe kish dy flajt, të i një këta, si hapa shi. Taj, aj, falni shfrytëzën ashtu, kështë dhe të familje. Amo, E ja do të kontrollojë mikrofonin. A qatë mikrofon qa me kontrollu vaj ma. Check the mic. Jana. Check the mic. Qam. I want a new mic! Big brother! Give me the mic! A new one! Please! Lukthi, Baba lukthi, që, rrotullohet. baba që, no, baba që. Baba që, she needs me. Klodian Sus! Qa sus? Shuj. Ha, sus lëmë. A që më ka pije. A të derën e vjetër që. A ki me knu? Pasën po. Po, na janë ai copë vogël, jo shumë, normal, se do të keme marrë dikan. Besoj. Normal që po. Ka kishe pa qef kështu me marrë? Iiii. A ki në mene? Po, Nice. a më jo s'për përmene këto, a më No, e, no, no, e no. kam një No, nice. A kishte familja në Amerikë? në Amerikë, jo. Kanada, në Angli? Jo, veç në për Evropë, A, në Evropë? po gjithka. Do të pas kanë malet Zvicër, Gjermani, Suedi, po, po. Nëse bandarë, se ti ban këto besoj në Kosovë. Ai vetëm mos t'i Si pas gjitha gjasa. Jo, do kisha pasur me barë Shqipëri. Edhe herë po në të Do të thonë varet ku të kem fatin atë kështu po. Shqipëri, Amo, Kosovë. për shembull edhe në Shqipëri nëse e menoni darsëm të deti, E, që që është bëj? Kujko, ne ja për atë në zonave kështu dhe shumë bukur. veç imagjinoje për shembull e, një 73 na karrika, kështu mes me kon ti, Ko, aty me kon para deti. Ëndra. Një A darsëm. dikën e kam pa, dikan që e ka pa propozimin, e, ne, është propozimi, jo darsmen, e ka ba në plazh, natën, me qira, Maldive, ja kish ba krejt rrugtimin me qira, kishin lidh syt. Vesh ty eci, eci dal aty, I love you, edhe aty ec për para, prindrit e kësaj mrapa, tu ba video, e veç kur ja kish ba Will you marry me aty në Mal... Ko, ko, çfarë propozimi, bro. A e përdor Your Day? Po, shumë nice. Your Day, a? Nëse t'javë ja. A do të kam përdor kushtim 12 kile i kam hup, pasha zote. 12 kile zemër i kam hup. Oh, erdhi Stiqi. Përdor një përfyrë se shumë filmi. Alba, mirë mëngjes, u bë gati me thonë natën e mirë. Kremi i ditës edhe kremi. Mi mbrëma duhet ju them. Ky i ditës ka edhe SPF, do më thënë është shumë nice, është hidratues, edhe është kundër njollave, kundër puçave aknes, Kushtrim. Dashi me ne pa grim tërë ditën, përdor një urdej. Faleminderit. Jo, s'ka gjë. Çka tha? Daci, më nej pa grim të ditën përdor një orë dejtë, për mu dopsu. Ku është lidhja? Kurse Daci mu dopsu për qell. Ka që hani kremi, edhe Inside, inside. Ja tash di me hi në rol, se po ta seriozisht. U, qyre. A dhe unë vllai mall, edhe publik i dashur. Po jo, se ata është mirë me qitë me një tenxhere dhe me qitë fytyrë. Eliona më ka thënë Ovle. merre your day edhe jam dopsu 12 kilo vllai mall, kur kam kanë kaq lean. Po, një peshore kish kry puna. Ha, laj, një peshore, bre. Do të këtu, e janë një dëgjon me Albën ka 3 orë. Des kur janë nisë Alba me fol për Your Day. Kur vjet të Pa, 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 pjesë, që shkoj, Po e lorë. Jo dita, e duhet tre në ditë, po, pas kam harruar. Ja ka qitë nga dela, t'jo s'ku po kur. Janë një natë na ka thonë edhe neve. Edhe tani u çumi marr ty pyet dikon ku janë, ku janë. Të ndryshe na djem, vitaminat e flor farma, jemi të i përdor. Po. Jemi të një dallimit, kemi më shumë Unë po energji edhe dhe pse ti pija flajmë ato pak. 14 pikat për imunitet. Po, ja, novelty, hyaluronic acid që i ka bo konkurrencë Hya Skinit. Ludo. Po djeli gej, pa këtu futi një kolagen, ai shkon të po. E shpejt aty. Pa po do edhe ti. Pa të shumë pëlqen ty lëkura e ato. A i shku të po reklama? Pëlqen lëkura e. Mu kushtrimi ma pëlqen. Pa të prale. Pasqyrja. Ty, qysh kesh të pasqyrja tu fol për produktet e Burcellos, kur erdhë kushtrimi dhe shumë këqyrë ta, me kom i ka fol. Jo. O, Kjo, une e nisha që të bo reklam, kesh veci. Edhe kjo e lumtur të fol para kamera. Thash, e ljo, thash, kush ta merr mendjen që ka t'i ngën këto kopolla në tretë natës. Tha, jo tha, jo tha të veçuta dhe hala resmi, tha, e përshëndet. Ej, sa mirë kom fol për një me veç kure. Ta kum nreshme. Për që i përmen fizikat që më kum para 4 javë. Ti që jam ma me emra. Flas, flas, ndashi mu duku, merë në Alben 2 ditë në shtëpi. Keni mi hjek 10 kila. Edhe nga trutë, edhe nga trupi. Krejt, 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 bën bllok në tru e këni dobësanës lënë me hongër. Alba cigare të i zemër. Alba dej. Alba. S'ma kanë sjellë akoma xhupin. Amani. Shara ma sjellë. Se ke bërë 10 cigare. I kam ja 15 Jo, në gjithë kum pas shef në Një vetëm 27 pesë. vjetë. Jo, nja dy ti kam bërë. Qa e ty thonë? Nga qefi ti jam Pesë mi ke marrë veç po dy ti kam dorë të minimit. E, Vërtet. Mos po mashtroni shoqën tënde. Plus u kështu qatë kum qitë sone ka njësë me kaqë, më thonë ka të rjenë vite. Shoqën, se cigare kam një dhënë. Jo, s'ka shkuar, Vështirë. Hajtë se mbi ma pe cigare. Dita kur t'kam Cigare. Nesër të harrosh. Ilin, Lazma se të lije ma e gjatë dhe po të bëjmë mama një. Kjo është në nëjë, tash, s'na shumë. S'na s'me tjë. Keni stënoni bën këtë vit? Po. Ma, unë e di shka gjithë, unë kam... Ti sa i bën në qitë vite? 28. 30, 32 shumë mirë është. Në qitë Besa. pikë, po. Ja, po, e di Valla, që... unë e 35. Jo, qek. Po si Oh, di. too late, that's like Italian. Valla, s'është too late hiq. Italian 44, 45, po mi brind, gratë, Ai ka 38 marrë vjeqen, 7 zonë. 25 më ndash 30. Bro, unë kam 35 qef. gjoje personin. E po të motrën teme, like, ajo është 32, 32 vjeqe, djali ajo është një mlajt. Tjetri është 15 i banë ngusht, mbesa një vit të gjysë, Sa vjet ka Ali? në numër të parin. Mami 18. Sa mos... Po gjë më e mirë, djali ti, ai më i gjatë sa unë. Ai u rrit ashtu studiu e tana, don me fillu me çu verës në New York, kështu po me studiu e krejt, me shkollu, djali ai do 4 vjet. E, marr jetën e vetën dorë. Që kjo mirë, se një mirë, ajo edhe 4 vjet është 36. është mirë gratë me kënë treja, nana. Besëm. Na është ndryshe. Po edhe na, po. A, çfarë diferencë moshe kishe pas ti me gruan tënde për shembull? Apo s'është diçka që të intereson? Se di, bre. A ke mënu kështu ndonjëherë apo jo? Çka? Diferencë, Veç për shembull, një di që moshe me shumë, shumë ma tre, jo. Aha. Ma tre, po. Na, ma tre po që. Apo, për mu, 5 vjetë është okej. Okej. Diferencë. Unë e veç mos me konë më e madhe, se prej një vit deri në 5, se kam problem. 4, 5. Më thonë, një vit më e Se, vogël, a unë gjithmonë kam, unë gjithmonë kam thënë 5 a 6, e di. 5 a 6, I think is... Që të është okej, 10 Sa është shumë. Po dhe femra pjeket mirë, edhe para pak para kohë, nëse këshyrim na meshkujt, se meshkujt pjeken ma vonë zakonisht. E që aty i bjen si njejt. Nice. Ama fëmijë kam qef me pas. Unë një vit mas martesë kisha pa fëmijë direkt. Sa? Normal që personin du me njoft para se më martu e kështu. Po, Kurse ai që ai, do amo thonë, edhe ato që ma qon Zoti mu martu me ta, du që t'jetë se ndoshta është you never know, a din. Si dihet jetë. Ama për Pra më e qa fol kë, a me kom pas na për shembull femën për jashtë me thonë shtu që ma qenë zotin e i kanë vëdin tjetër, pi para me nej atë për jashtë. Shqiptar ka. Është bre. A djalë. Ti atë limili me mua. Qa, Ta shke, a? Unë do të thonë të Jo, kem... po, seriozisht ti s'mundesh me ditë edhe bile edhe me ta kur e kemi diskutuar këto pjesë, më thonë, Po Charlize nuk është shqiptar, ajo. no, po shihet tu jetu ditën ditë, kur s'pa me bë premtime, plane, Jo. po se pasha zotën dalin keq. Edhe ajo thot gjithmonë, nuk është diçka që unë qefi as, domethënë se ti kur rrin me një person ti rrin për me nejt afat gjatë. Po. Si tu nejt për me hup kohë. Nëse je në lidhje. Ama në tjetën kohë ti nuk mush me i bë premtim me ty kam me nejt anë jetën veç kur je në lidhje. Ai ma keq, po s'po mahen. Po më fol me fjalë, jo... Këtu ka frikë ti mbyllë sytë robi. Ku je Alba? Alba? Nejse i thash unë, la. Ha, nërë ti ja? I thash unë, i thash unë. A dy shak bënë ajo, katastrofë. I thash unë për që thash më shku me zgju. Po s'është normale, vlla, ta merr fytyrën para krejtve ty. Po s'është në rregull, pasha zotën po. Sa mu do njeri mirë për këto, aq ma keq të ta kthen. Nuk Të është kam në rregull. thënë mos më prek. Pa çfarë kjo? Pse po më pse po më Edhe unë të mirat i kam bërë pa të prek. Mos më prek, thash. Kush preki? Bë, Kush më. preki? Bë, Pa kush preki? Pse po Bë. gënjen? bë, Unë e më. kam fal që vi me ty të qepe për Bë, për më. mi sepse ke ftoft, po vjen po Bë, më më. Marre që. Mos më prek të kam thënë Vetëm 100 ke qef herë. drama, më gjes deri mbrome. Ti një me halle kishe po pudoll. Jo me hall, po në qytet. Të kam thënë 100 Merre me milion vend, herë nuk mos është ti më prek kryetare edhe prapë e komunës. A çka bën. bëhet? Kaka. A çka bëhet aty? Kaka. Kret komuna edhe muret bin top, tok. A di pse? Për piskamës tënde. Si e normale me burr. Ja, keine, ich, kein, nix, Deutschland nix. Non stop, veç italisht fol. Grazie, amo. Jo, se unë veshë, zot më lonë. Që është ta dy? Ah, okej, pra. Kështu është e Jo, është për inatit labinotit, fola italisht. Jo, s'kemi për inatit tem ti fol non stop Ti pse italisht. flet gjermanisht të kohën? Kush fol gjermanisht unë? Biseda me Lionën, Unë ju me dy. Eli non stop shqip Po, folje. keni maru tri javë rresht tu fol gjermanisht, Non gjermanisht, stop gjermanisht, shqip Deutschland, folje. Deutschland, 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 Deutschland. Muri Berlinit, muri Berlinit, Norimberga, Norimberga. Lies, lies, lies. Shqip folje, ma non A stop. flet ti gjermanisht Nita? Po zotën. Po, me gjermanisht e Merë një dy tima ripqe. Po tani me Ma no, stop e në gjiro. Das ist... Das ist katastrofa. Po shkam bre. T'ja kthej kokën kësaj shoqe se Gjashtë? Bash. Pa gjashtën po. Kjo ka qenë gjashtë po të mekaniki. S'ka vaj motorri. është në kësi. Kjo që bash... Ndam se nëse e qetë në gjashtën e jep gaz normal e, Ko, pa e poj. kalu në tretën e jep gaz për gjashtën. O jo bre, do do E i ban. Do do të mekaniki. Edhe e ka kjerin kontroll, e ka qitë në gjashtën, edhe që jap gazi, si rrotat në fat. Qyri shoqet, që ka rritur lart. Ti je ho. Ti je hor. Çdo po qitë një, Ti je hor. Tajna. Tanja. Tanja? Tanja. Tanja është emër italian. O, o, zot është një Shumë gjyqës, po ka njerëz që janë Prekin. që janë pjesë e tyre. Po? Po do do nejse dena ku. Okej, stop it. You stop it. You stop. Stop. I stop when you stop. Who are you? Miau, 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 miau. Atë qof. O ere. Grazie mille, amo. Labinot. Amo, ku ke marrë këtë Po se, më bëre pa sheqer dhe me si dhe sheqer. Po, ku di. E kam njëjtin. Jo, jo, s'është jam jo është shumë e madh, s'kish rast tamam. Është XXL. E kam njëjtin. Dhe maskimi pjesa 2. Krap tha. Thash, a e kena blejtë Ama jo, marrë njëjtë. Lirë besoj është. Po, po, është. Dolce Gabbana Fashion to plane. Unë e kryta. Jo, s'pasoj, po s'kam prejtë. Në Balenciaga, tha Dolce Gabbana. Kam ju quaj. Aha. Hairstylist. Maksimumi ka me dhanë një kontakt qaj në Instagram banja follow. Ec, bre. Ti po që do na Shumë e fort punë. Ai gol, se ka, me siguri që Unë ka. e kam këta. Miuccia Prada. By Dolce. Unë këta, të Bulgarit i kam një fëmijë. Kinës, Bash, bash, po tutet bash ata që duhet. Ja kjera bus, po ja u lyp me la. Unë ja u lyp bus me la Oh, so bel, nice, sa njerëz të mirë e kështu. Edhe gjithmonë t'japin. More vetë sa i lypë me la bel tempo që e t'ju thonë i qitë. Sa nice. Dja tha unë jam baba i buzëve. Po. Kur e shohin që je energji një Ani ti del me. i sukshëm. Të na del mu si dhe me fole me ja u shite këta. O, që ku rrupi voke. O, të kulani. Bulgari kam ba. Ani këse, qërë na, këna me dalë kise prej zotit. A po në disa Kam pas këto kur jam për me çu në vend, kështu se me kështu, ku të mundem. Realisht të kam marrë vetë, unë e besoj, sinqerisht. Ha? Kam marrë vetë. Se di këtu në Kosovë, a është kështu, për pjesën e brendave të mëdha, po në Itali është. Emrin me ja për meno. Tema që duhet me petë, po të mendoj. Ha? Dhe thjesht atje nuk është problemi me ra dakord, aty në të shifra për gjanë përqindje se përqindje për shembull menaxherat atje do të shumë marrin. 30%, kërë si ki 27% taksa, 57% i humb. Me ja për meno. 100 euro të mesin 40 euro. Për meno. Po më na kputin. Unë e me mujt me isha. Këtu në Shqipëri, në Kosovë, unë e bi rezidencën fiskale këtu. Se është 18 anë normal sa është. Kosova 17, Po, të më Shqipëria më e naltë. 20 është. Po, Po më shumë të me pas rezidencën fiskale në Shqipëri, në Kosovë. Po, Se sa në normal. Itali, se në Itali është 2 herë më shumë, 2 herë 43%. Po shumë se të brosh të merë. E me i pas këtu, të më mirë. Për që ta unë e gjaj e pari, nëse mund e më mëse. Me e bo, është me e deklaru këto, mos e një të ardhme të jo në Itali. Ose me i bo një përgjeshme, është me hap një LLC, në Lituani, Estoni, vend kështu. E deklaron të ato ardhme Se që se, e, sedën e, fiskale atje, do të deklaron atje. Klodi, E holding. kontrollo bazën e mikrofonit. Valla, po. është gjëja më e mirë. Edhe you pay 5%. 5%. E kontrollova zema, e. Po mirë është. Ha, vllai malla, po dëgjohet. Vjam, vjam. Sikur baba jam. Nal posh bjen, sikur baba jem, është nal posh bjen, sikur baba jem, është nal posh bjen, sikur baba jem, më shumë me, më shumë me, më shumë me. Se ti je E qysh bombastik, bëja bani ludo je në ka të mban me dukesh bill. fantastik. Bombastik. Je ka dukesh S'është i vetmi, po hajt. fantastik. Ej, ej. Që i të thonë se s'niva për ludon, Ludo që ja ka ba lëndrimi dje. që i ka boa? Mban. Që u qu, kishe pi vjen me vjell në banjo, pe meja. Dje, që kemë të i bo me këto plot, me Jo, dafine. nice. S'është i vetmi. Dikush e lyp, dikush se lyp, tash mm. me bo. Lëndrimin këtë rast nuk e ka lyp, po tash së në ndron ludon, i ka ato budallakinat e veta. I feel the energy. The Guad. Jo, ai guad. Konsumate, konsumate. Mua Oj, me. na bu si budall, bre, Për ku të. ku të neve. Oh, Dora. Moj mirë jam të fol. Oh, Jolly. Oh, Jolly, you bait me. Jolly, you stupid child. Po la lëmë që Thank you very much. Fu, bre. Natë, yeah. Po, Sikur po baba i s'foli dhe. O, Klod, nuk ja ke, nuk je ty ja. S'pas këneti me prishnalike kështu. tamam. Jo, se prishtinalikët folin tamam për çfarë malli. Po, bre, kush flet? Po po bën ai gore. Unë e foli normal, po ma keni ngjit kot. Një me kot ma ka ngjit, se bash normal fole. Bash normal foli. Normale. Bash normal foli. Bash normal foli. Kush kush My mother. Vaj ma dhe, ë, ë, ë. Po, na thëm vaj mall. Vaj mall. No, vaj madhe. Ti bravo. Mall. Vaj mall. Vaj mall. Vaj mall. Alpi mall. Kujdes, Benita, kujdes mikrofonin. Vaj mall atë Unë kam marrë mallin me shku. Qele? She needs me. Hajt, kënë herë. We will, we. E si më thotë që kam përset shpina jam që shto. Benita, Kujdes mikrofonin. Më fal vllai madhe. No shit Sherlock. Po bro Më se ke fal vllai kuros. madhe. Jo, e kuros në kom. Më fal. Më fal. Apo nuk. Elmino. Gjamat në dritë. Nalu Lundër, nalu ju. Vllai madh ma ke shumë Marian që 2-3 ditë. Mari e kishin fshi për YouTube-it. Që është të ditën. O e gar, valla garanti ka baja 15 milion views pa çfarë fshimi. Jo më 30 i ka bo. Mundi me gjetë veç ndrejsi viskës.com. Lëndrim, a ka klip? Alo, jo. Jo, s'ka e kena bona në jacuzzi, kur jena kanë nata e gocave. Girls Night. Girls Night ka shku flas. Kur i thësha në kushtim Po, zemër, jemi E be veç knaq, mu ka ca bre. rrugë ftyra. Sa shku ma. Me shkum të për një me i na knaq. Po, se nalë me hidromasazhin, si se ranë men kërkuj. Sa vetë aty s'na ranë men. Veç i Jacuzzi. dash me nalë hidromasazhin, mos me bo më A pi thoni edhe ju prej se është Klodi, prej se nini Klodi, a i thuni edhe ju për shembull, jo jacuzzi, po jacuzzi. Jo, që kjo s'më ka ndryshu. Ma jo. Jacuzzi, i Qysh i thot bre love, Jacuzzi. francesht, dhe qysh. Jacuzzi. Jacuzzi, i thot kjo. Jo, Jacuzzi. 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 Toni ka thonë ashtu. Po, jacuzzi. Jacuzzi. Je m'appelle Jacqueline. Je m'appelle Tony. Je m'appelle Sabine. Sabile. Jo, Sabi, me shumë keq me të. Kushtrim për caktohu. Sabi. Kushtrim për caktohu. A je për caktu? Po. Je m'appelle Sabine. Sabile për caktohu. Ty kanë me të vra. A si i Kush është Sabile këtu në ndrem? Ku? Po i madhe të marrë në të fotografime. Emre. Kum kajt pak. Nej. Jo, veç pak. Kan? Lëndrimi. Lëndri. Mu për çka? Tona, atje, diçka lavatriçe. Lavanderi. A i gari një të ba? Është akoma në punim. Po, shë, sotën po. A, ti shet me shtimu i la. Po, po, po. Lavatriçe është Lëndrim, Klodi, e janë në dhomën e rrëfimeve. Edhe to. I feel the Që kanë? Të lojt. Feel the energy, Ludoli. Oh, oh, a ki dhe njët. Që tash fol një shlirë. Që ta shliron, no? Dhe vojmë naj muhabet si për jashtë. Një Benita e kupton. A? A vetë ti të për dronë, për për t'ja këtej lutës. Dronit. Jo, se i kallëzoj, jo. Hale, hale. Faleminderit. E, unë Po shoh. lavë ma qatë një kafe. Cilën? Macchiato premium. E, ja kanë ardhur ato Macchiato biskutat e mira. Premium. Premium. A kanë ardhur biskutat e mia? Se aty favorite? Me çokolada? Yes. Aman jo. Okej, apo do naj kush tjetër? Po dy copa i bin ma shumë si bin kurr. No. Jo më se rraj. Qa, qa të thirë një bindshëm. Veç une nëse i thon beson, se ka besim të unë. Ty të beson? Po. Me bo mi thonë, unë e beson. Ja me të ku e ki vetllën. Oh, ku kanë halot but, oh my god. Oh my god. Qka, s'ki qafa? Oh, qysh s'kom qef. Soft cookies, a ka se ma të mirë. Më kemu që më ishte një kafe. Edhe në të nuk ishte thëmë dot. Valla një çokoladë. Oh, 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 oh. Faleminderit shumë. Urdhëroni. A kom si, më ma që vetën e tja. E keni që të. Ja, nëse këta. Qysh e ka, e, qysh e thojnë të më në Shqip, do fjallë, ziqa, kur ka po ludo. E vetla qysh i thojnë? No, vetëll, jo, labina. Banur. Ua, kush? Hajde. Vajna najsen. Vajna najsen. Qa me fol me? Ke po një plak që nalin shesh. I thojnë, o, gjë më në shme fol. Qa me fol me? Qa ka për me kish që ishin të bashku? Nuk më në vëllaj, veç. S'besoj ka sot që na kun të fol për të prom. Që dhe ke bëllni. Nëse një kanë të fol, e di që një kanë të fol. Se direkt mënyra që më ke përgjigj kur të më kushtim, më morë me që më thamë. Sun is Direkt go shining, enda vina. you better run Se ti fast. që ka të ngu, se kanë të fol. Jo më të fol. Jo, Shani jo, jo, ka- kushtimi ka folën kom ngu me tregu Dhe kesh të kesh, vle. Hajde që e kanë të thonë. Jo, unë i thash tina, derisa ti ki dhënë trofimit, unë i mdali kom pi një cigare me dolqen, ma ka qitë një cigare. Edhe tani më shku krevet Aurora, me Gjysore. Gjysore. Okej. Flex ke me qitë se. Flex, i thash rriti sa ma shumë dhëmë trofimit. Se po mi qeli Pa, mu. ma nëzet, po blaka të, ku po rrënke. Nalta, edhe narva po bëjke nëzet. Edhe tani ti çak, okej, kjo ka fol çka, po çka ka fol kushtrimi. Amo jo, bënëm blaf edhe pak për punën e... Kushtrim. Të lutem kontrolloje mikrofonin. O, kontrollua drejt. Qa me kontrollun të ej? Sun is shining, you better run fast. E raporteve. Edhe tani jep shumë shtu Mendimet lira. mendimet lira. Çfarë mi fol Çka të kish bo ty lejtare ma të fort për shembull, çfarë shfrytëzimi i situatës. Stratega. Qysh kështë mujt me shtiu në ajë ditë? Stratega. Hajde unë kam të në. Ja, tash. Dy publiku ka një veçon spionia, që shpi bjen Pret? që? Po qa të qonë këtu përpara, hajt. Në qitë pikë lojës. E qa folane me ty nalt? Po fedide, do me thonë se një të këna folë. Kështu Amo s'ka unë thash tash Aurora më të më kallzu lejtare hala më e fort. Ti kish shumë ka bat. Dhe mendimet tua më pëlqejnë. Po, thash, o, pës, o, pës. Tani unë i thash, mu të më ka të lojtare edhe ma e fort dhe me shty edhe ma gatë. E qa, Tha po, tha me ty mu të më shty ditë premte. Po të thash shapi vynë. O, s'ko ka qore e dutre. Të qesë edhe në një kafe që ke. Sa s'më the, o bukurosh. A, be birë se pesha që po pritana. Faru. Jo, jo, doma. Tha, tash kushtrimin diçka. I the, a pi thu që është? Jo.